të vendosura vitë më parë në trotuaret kryesore të qytetit për të ardhur në ndihmë qytetarëve për komunikimin telefonik kombëtar dhe ndërkombëtar mes tyre, tashmë duket se me zhvillimin e vrullshëm të teknologjisë dhe numrit në rritje të operatorëve celular, këto kabina telefonike nuk po e kryen më funksionin e tyre të mërparshëm, duke rënë prej dëmtimit dhe shkatërimit. Është një vëzhgim i Adrianet i realizuar në disa prej këtyre kabinave telefonike, ku siç dhe shihet nga pamjet në ekran, ato jo vetëm nuk po frekuentohen më nga qytetarët për komunikim, por ashtu të shkatëruara dhe të dëmtuara rënd paraqesin një tablo as pak normale dhe të shëmtuar. Për qytetarët, pak rëndësi ka se kush e ka detyrimin për t'i zëvendësuar me të reja apo për t'i hequr fare këto gabina, kompania telefonike që i ka vendosur ato apo pushteti vendor. E rëndësishme është gjetja një gjuhe të përbashkët për zgjidhjen e kësaj situate që cënon imazhin e këtij qyteti.